Ne jemi rikthyer në pjesën e fundit të emisionit dhe do të flasim pikërisht për botime, do të flasim për libra që na vijnë, që nuk na kanë munguar për fat të mirë dhe lexuesi shqiptar muaj pas muaji, periudhë mbas periudhe ka fatin tashmë të ketë botime shumë të mira që bota i ka patur vite më parë, por që na vijnë edhe si përkthime në shqip. Në fakt jemi në fund të muajit tetor dhe në një situatë normale do të ishim duke folur për prodhime që do të na vinin të shfaqura në panairin e librit. Ne tashmë e dimë që fizikisht nuk do të kemi një panair libri këtë vit për shkak të situatës së Covidit. Do të ketë ndoshta një variant të tij online, megjithatë si publik, por edhe si media me siguri ne do ta shfaqim kur të kemi disa gjëra më të qarta në mënyrën se si do të mund t'i shohim apo t'i bëjmë tonat botimet që do duam, qoftë shqiptare, qoftë përkthime të huaja. Do të flasim për 1984. Ky është titulli i librit, botuar rreth viteve 1940, në mos gaboj, megjithatë, jam e saktë me vitin, por mjafton t'ju them atë sloganin e famshëm se vëllai i madh po ju vëzhgon. Një slogan që në fakt duket se ne në Shqipëri na erdhi si pjesë e një reality show, një reality show që nuk është absolutisht vetëm shqiptar, por që na monitoronte ose ata i monitoronte. Kështu që brenda këtij libri jeta është e tillë. Edhe pse shkruar dhe ardhur në një periudhë tjetër, duket sikur nëse e lexon, nuk e di pse të jep atë ndjesinë që ti po jeton ose ke jetuar në atë kohë, ndoshta sepse na kanë treguar për periudha që edhe shqiptarët nuk është se nuk i kanë prekur si ajo e diktaturës, kur dhe të mendoje kishe frikë dhe në fakt është një krim në këtë libër. Ju prezantoj me kryeredaktorin e botimeve e shtëpisë botuese Pegi, Aida Baro, kënaqësi të kemë në studio. Kënaqësi dhe suksese në shtëpinë tënde të re. Faleminderit shumë, është era parë që jemi bashkë, vërtet jam e lumtur vërtet gjithmonë kur të kam në studio sepse e para e di që ne bashkë flasim apo ju na sillni gjithmonë botime shumë të mira. Ndoshta u zgjata shumë në prezantimin e bisedës që do flasim bashkë. Ishte e sakt, okay, se këto e kam gjithë me rakun, sepse puna e lexuesit është vetë çështje interpretimi, jo? Ndonjëherë mënyra se si secili prej nesh i lexon i përfituron ngjarjet në mënyrë individuale. Por ama ajo që personalisht përjetova është vërtet të kthen vite pas në kohë me ndjesinë që ti i ke jetuar. Ndoshta sepse vetë prindrit na kanë treguar për periudha të ngjashme, ose sepse diktatura është gjithmonë pranesh dhe gjithmonë ka një vëllai të madh që na vëzhgon, pavarësisht nëse jetojmë në demokraci apo vetëm, apo jo. Po, çuditërisht mbetet një nga ata libra që është vazhdimisht i kohës. Në çfarë do lloj momenti që ta lexosh, sidomos për ne shqiptarët, duket sikur ne në rrethana të ndryshme, në sisteme të ndryshme vazhdimisht jemi në ansyrin e një vëllai të madh, i cili na vëzhgon, i cili kërkon që të na konformizojë, domethënë të mendojmë në të njëjtën mënyrë, shtohet këtë pastaj edhe pjesën virtuale të botës virtuale, Facebook, ku Instagrami. Në një Instagrami, pra gjithçka e rrjeteve sociale, në cilët neve jemi të monitoruar ose nxjerrim në pah atë pjesë të jetës që do donim të kishim, por gjithmonë presim nga të tjerët një miratim ose një vëmendje të themi. Pavarësisht se duket sikur e bëjmë me dëshirën tonë, por ka ardhur ky në një farë mënyrë është një lloj një lloj vëzhgimi i vazhdueshëm në 24 orë. Ti je gjithë kohës në syrin e të tjerëve. Dhe pak a shumë dhe kjo është ideja e vëllait të madh e reality show që u bë e famshme në Holandë dhe pastaj ka marr në gjithë botën dhe John Molly, krijuesi i saj, me siguri kush e di se sa herë duhet ta ketë lexuar vëllain e madh dhe ka qenë aq i zgjuar dhe aq i mpret sa për ta kthyer në një reality show. Ta vendos. Më ka bërë përshtypje edhe kur në fakt nuk isha lexuar asgjë për vllain e madh si show në fakt, por kur botuam në 1984-ën u nisa edhe nga kjo dhe po gërmoja për ta zgjeruar panoramën. Por George Orwell e ka shkruar këtë libër në vitet 49, në 49-ën është botuar. Dhe për fat të ne ti të keq nuk arriti as ta shijonte botimin e këtij libri sepse një vit më mbrapa ai vdiq dhe ndërkohë që e shkruante librin ka qenë në një situatë shumë të vështirë shëndetësore dhe e ka shkruar në një izolim të plot në një vend të humbur të Skocisë.
një shtëpi që ja kishte dhënë botuesi vet, vetëm me qëllimin që ai të shkonte dhe të shkruante dhe ka shumë elemente autobiografik në fakt. Domethënë kur lexon materiale të tjera dhe kupton, domethënë që të paktën pjesën e Winstonit ai e shikon domethënë në një farë mënyrë si veten e tij. Ka sëmundjen e është i smur, është i izoluar, vazhdimisht i vetmuar, por gjithmonë mendon domethënë në një punon në këtë ministrinë e së vërtetës, e cila në të vërtetë manipulon historinë, manipulon ngjarjet, manipulon mendjen e njeriu, manipulon të ardhmen duke manipuluar të shkuarën. Dhe në këtë lloj mënyre ai kontrollon gjithë historinë e jetës së vet. Dhe këtu ka shumë ngjashmëri me pjesën e komunizmit në Shqipëri, në diktaturën në Shqipëri, nuk mund të flisje, nuk mund të dëgjoje muzikën, ishte i survejuar, se më kujtua kjo fjala survejim. Ishte i survejuar, domethënë nga të gjitha anët, madje edhe nga komshinjt, edhe brenda familjes, nga gruaja dhe burri, ka patur përfund raste që janë denoncuar ashtu sikurse fëmijët në libër duke i shërbyer partisë. Ajo dhe më ka bërë shumë përshtypje, domethënë ai pasazhi në libër ku ai thotë që fëmijët, prindrit kanë frikë nga fëmijët e tyre, sepse bën ka gjasa domethënë që të shkojnë dhe ti denoncojnë. Dhe duket sikur ajo klim është në mënyrë tjetër ndoshta përsëritet, domethënë, nuk është thjesht diktatura, por është autoriteti i pushtetit, i cili autoritarizmi i cili sot vazhdon e kësaj dite. Çuditërisht në disa gazeta në Amerikë, sidomos vitet e fundit, një artikull i 2017-s, 18-s diçka e tillë, merrte si referencë Trumpin. Pra, mund të ishte Trumpi ai personazhi i vëllait të madh, pavarësisht se në libër portretizohet në një farë mënyrë i afërt me Stalinin dhe Bashkimin Sovjetik, domethënë ajo gjendje aty, pavarësisht ai flet për gjithë Evropën, por pikërisht duket sikur është portreti i Stalinit me ato mustaqet, po ndërkohë në artikull flitej domethënë për kohën e Trumpit. A është Trumpi një vëllai i madh, a është në Amerikë, domethënë, ky autoritarizmi dhe vendosja është vërtet shumë e çuditshme se libër. E vëzhgimit të njerëzve dhe manipulimit të njerëzve, qoftë për të fituar vota në pushtet, po qoftë edhe në gjën më të thjeshtë, në manipulimin e shijeve të njerëzve për të shitur. Po. Për reklamat e ndryshme që bëhen. Bombardohen nga të gjitha anët, domethënë, dhe duket sikur jemi gjatë gjithë kohës në vëzhgim se çfarë shijesh kemi dhe si mund t'i modifikojmë shijet e njerëzve për të arritur dhe për të bler një qëllim të caktuar. Një qëllim të caktuar. Është vërtet një libër shumë i çuditshëm që në fakt nuk e kupton nëse flitet për të shkuarën të tashmen apo për të ardhmen. Je gjithmonë në një kohë pa kohë dhe ngjarjet të vinë edhe nga e shkuara, po ndërkohë ti i gjen aktuale dhe në jetën dhe në ditët e sotme. Do me thënë leti qëjmë këtë duam, në reality show, në ekran, në rritje sociale, që në cikase, shumë gjithë përfshirës. Këtë i ekrani që në libë, shumë gjithë përfshirës, e vërtet. Edhe duket sikur në çfarë do lloj momenti që ta lexojmë, ne gjejmë një pjesë të historisë së njerëzimit aty. Dhe kjo është, prandaj mbetet domethënë një nga ata libra që mbetet universal dhe i gjithkohshëm. Mund të themi që erdhi vonë në Shqip apo është në kohën e duhur? Jo, në fakt nuk është botimi i parë në Shqip, ekzistojnë edhe dy botime të tjera që nuk janë të botimeve Pegi. Por neve, me thënë të drejtën, e kemi pasur Loreta, sidomos e kishte, domethënë, një nga librat e saj të preferuar. Dhe duke qenë se tashmë janë bërë 70 vjet nga vdekja e George Orwellit këtë vit dhe ka dalë jashtë të drejtave, e kishim menduar që para 2 vjetësh që ta fusim në proces përkthimi dhe ka ardhur përkthimi shumë i mirë nga Sokolçunga. Po, që duhet ta përmendim për diskutim. Patjetër, sepse është përkthimi, sidomos për mua që jam dhe përkthyese me profesion, domethënë, është kryesori. Në qoftë se përkthimi nuk vjen i mirë dhe i qartë, redaktori nuk ka çfarë të bëjë asgjë. Por në qoftë se është një përkthim i mirë, ai mund të përmirësohet edhe më mirë. Në vërtet. Kështu që dhe
nuk kishte parashikuar, domthonë përkthimi ka mbaruar që vihet në shtator, por ne nuk kemi pasur mundësinë dhe kohën, duke qenë se kemi pasur botime të tjera më urgjente, dhe e kishim lënë për këtë periudhë, po pa e ditur nëse se do të përkonte me këtë gjendje kaq të çuditshme në cilën po jetojmë sot. Nuk po e lidhim me supersticione, pastaj pse po jetojmë kaq shumë 84, megjithatë ishte parashikuar, madhëmondja ishte pjesë e panajrit të këtij viti, derisa nuk ishte anoncuar ende që një panajër fizik nuk do të ketë apo jo. Po, patjetër. Ne madje jemi duke punuar edhe për librat e tjerë. Po, ju kam ndjekur. Sepse pavarësisht se panajri nuk do të jetë fizikisht ose do bëhen 2-3 gjëra të vogla nëpër fakultetet e fakulteti i letërsisë për këtë, shumë. Do më thënë, para punës është një atmosferë që unë personalisht e kam shumë qef, sepse duke qënë se gjatë gjithë kohës ne punojmë, por nuk marim, okej, në përjetet sociale, marim një loj, themi përgjigje, ose reagimi ndaj atyre që botimeve që bëjmë, po kure ke lexuesin për balë, ti ose të paktën rafinohesh dhe e kupton lexuesin çfarë do marri, çfarë do zgjedhi, bisedon me atë, i sugjeron një libër tjetër që ndoshta mund të jetë më i përshtatshëm prej ti. Si motivimin, lavdërimin, por edhe kritikën e ke aty, e ke shumë të drejtë për drejtë. Domethënë ato 3 ditë të mjaftojnë për të bërë një rezume, po themi, të gjithë punës përgatitore. Është vërtet, domethënë atmosfera që krijohet, takimet me kolegët. Është kryer në një rutinë feste që duhet të thënë është punuar goxha për të ardhur këtu. Vetëm tashmë, në këto kushte, ajo që më shqetëson më tepër mua është fakti, domethënë, i njerëzve që po ankohen vazhdimisht pse nuk u bë. Panajiret në gjithë botën nuk janë anulluar. Pikërisht sepse ne, për më tepër që ne në Shqipëri nuk kemi kushtet për të sëmurur, ta themi realisht atë gjë. Tani, e vërtet është, për te keqardhjes që nuk do të ketë një panajër, ne të gjithë kemi parasysh panoramën e palatit të kongreseve ditëve të panajërit. Kështu që mjafton të mendojmë atë lloj panorame për të kuptuar edhe arsyet pse është anulluar. Pikërisht. Kështu që, po çështja është tani se si do përgjigjemi. Këtu. Kjo është çështja. Domethënë un mendoj ose të paktën gjithmonë kam mendoj në sensin e pozitives. Okej, kjo ndodhi. Atëherë çfarë duhet të bëjmë, na kapi paniku apo duhet të mendojmë në mënyrë, domethënë që ta zgjidhim këtë gjë dhe t'i dalim përpara një gjëje që mund ta rregullojmë, mund të sistemohet diçka, mund të përfitojmë diçka. Ju si mendoni? Jemi në një minutë në fundit. Ju keni një alternativë, domethënë nëse shtëpi botuese do t'i japin sugjerimet e veta që madhëmondja duhet për të krijuar një skem fikse si do të realizohet. Ju keni propozuar në një lloj ideje strategjie? Po. Ne do të bëjmë në 3 ditët e panajrit, 4 ditët e panajrit nga data 12 deri në datën 15 nëntor. Do të organizojmë disa takime të ndryshme, janë rreth 9 takime me përkthyes, me autorët, me promovime librash të ndryshëm, do promovojmë Ferrante, do promovojmë Ungaretin, do kemi takimet me përkthyesin Ilir Baçi, me Agim Doksanin, pra do kemi disa aktivitete, madje mendoj mund të kemi edhe patjetër dhe ndërhyrje në aktivitete të ndryshme, do kemi ndërhyrje në autorët, orve si Anë Zuard në përmjet Skype-it, dhe pra gjithshka përvërsisht se aktivitetet do bëhen me shumë pak njerës, do transmitohen pa tjetër në platformat tona, qoftë në Facebook, tek faqa e Botime me Pegi, apo qoftë edhe tek faqa e... Pra do të punohet me këto format alternative, që shpesh edhe media po i praktikon, po, edhe shqitjet do të bëhen online, do kënë përqindjen e zbritjes, njësoj si në panajër. Po mirë, bukinisti është duke punuar, po ashtu është vendosur të paktën me Ajsa nga ka thënë shoqata e botuesve do të vendoset një platformë tjetër nga Top Channel-i që janë duke punuar për të mbledhur materialet dhe për ta hedhur ditët e para sapo, domethënë të fillojë panajiri. Nuk do t'i mungojë lexuesit dhe do të vinë në një formë praktike. Do përpiqemi që të organizohemi me këto mundësi që kemi dhe të reagojmë, jo të ankohemi. Jo të ankohemi, ndryshe nuk i japim dot zgjidhje. Falenderoj shumë që ishe në studio. Ju uroj suksese në punën tuaj edhe shpresoj që në çfarëdo lloj forme e rëndësishme është libra të jenë në duar të lecuesve dhe të shiojnë ato. Ky është qëllimi e vërtet. Faleminderit, javë të mbarë dhe suksese kudo. Faleminderit ju. Miqtë dashur, kemi përfunduar rrugtimin e së hënës. Nesër do shihemi prapë në News 24 në orën 15. Mos harroni, pas pak do të keni edicionin informativ dhe plot programe tjera në News 24, kështu që mos u largoni, shihemi nesër bashkë.